aktiv me mënyrën si funksionon ky sistem, që me të drejtë ju e sillni në vëmendje. Ja e zgjidhëm këtë punë, ja e ndreqëm këtë punën e sistemit edhe e vum në udhën e duhur. Si t'ja bëjmë të ndreqim mentalitetin që duket se është rënjosur tek shqiptarët se për të marrë shërbimin që të duhet, ti do e paguash atë mjekun. Do e japësh vetë ato paratë, edhe ai mjeku nuk të thotë jo ty, ti merr. Si t'ja bëjmë ta çrënjosim këtë mentalitet dhe a ka justifikim në këtë rast? Po ju bëj një besoj shumë ndoshta dhe ju vetë, po mos tym personale, besoj shumë shqiptar kanë shkuar dhe sistemet private. Patjetër. Dhe kanë paguar shërbime aty. Po. Kanë dhënë lek nga xhepi mjekut? Kanë paguar në fund faturën, po. Kanë paguar faturën zotit shtëpisë, po themi. Pse ndodh kjo? Një, sepse ky është merret ky me mjekët, pra ky administrator, ti ja vëmë emrin se do drejtori i spitalit privat e merret ky me mjekët, ti mbaj siç duhet. Le të themi të paguar ashtu siç duhet, sepse kemi pagesat më të ulta në sistemin shëndetësor të gjithë Evropës, neve. Këtu i kemi më të larta dhe e dyta, nuk është thjesht beso. Investo, beso, por është dhe kontrollo. Pra më pas shkon dhe kontrollon që këtu mos të ndodhin futje duash të mëtejshme në sistem dhe në pagesa, pra që të mos të abuzoj këj punësuar i vetë, si në gjdo loj sektori tjetër, ku, letë themi, investitori, administratori me rratë, kontrolon punojnësit e vetë. Kjo është krejtësisht normale, por rratë parë duhet mendoj që ta trajtoj si gjduhet, se për ndryshe punojnës nuk gjem fare, se kjo është aja, pas ta kalujmë ke bëja. Ta shtinë sistemin tonë, neve kemi pagesa te e tulta, dhe kjo ndodhë përshkak një trinomi. Keni një PhD shumë bukur të para 10 viteve, një kolege stonë rumune, e cilë e shpikon shumë qartë që trinomi është shtetë, mjekë, personel shnetësor dhe njerës, pacient, komunitet, që e një sidoni. Ky shteti bënë si kur pagun, dhe pagun roga shumë tulta, sepse mirë kupton që këto do rumbullakosin diko, dhe pranon këtë, se din që me ato pagesa nuk ka shansë që këto qëndrojnë aty. Ky mjeku e pranon këtë kontratë pune, se shef që pagesa është e ullët, e pranon sepse din që diçka diku do marrë dhe këtë do të mbështes. Pacienti, dhe në fund fare gjdo sistemi do vuj pacienti, pra ndaj në qëndër duhet jetë pacienti dhe smundja dhe jo këto diskutimet e tjera, pacienti e din dhe këtë problemin shtetë personel shnetësor dhe këtë pagun, të ashtë këtë do vuj dhe smundja dhe pagesën, të jemi shumë qartë. Në këtë rinom, dhe këtë shpjegimi i kolegës tonë 10 vjetë para, këtë rinom nëse prishet, nëse dëmtohet, në një prej këtyre tre halkave që komunikojnë njëra me tjetërën, shkon gjithmonë në disfavor të pacientit. Dhe shteti mund t'i fusë sa dojtë vej emra, ky është fajtor, si jam unë fajtor, është ky fajtor, do shkojnë kurris pacientit, si është situata e sakta Europa. E pagun dhe mbështet mjekun si ç'duhet, ama i thotë guxo, vej dorë tek xhepat e pacientit, ne flasim ndryshe, besoj neve kemi shumë njerëz që na dëgjojnë sot nga Italia, nga Greqia, nga Gjermania, e shtete tjera, kemi shumë qartë si trajtohet aty, e nga krau tjetër, pa tjetër, ka mbyllur dhe disa linja komunikimi paralele. Për shëmbull, në Shqipëri sa numra mjekësh keni ju në telefon? E sa numra mjekësh kanë ata që jetojnë në Itali, shqiptarët tanë, bashkëtetarët tanë që jetojnë në Itali, në Greqi? E keni qenë për njerëzit e thjeshtë? Po. Jo për mua, unë kam... Njerëzit, po flasëm. Më shumë kam mjekë, të usë sa. Po flasë për një banor, shqiptarë në Itali, në Francë, ku doni ju. Nuk i ka këto loj mundësish, sepse sistemi nuk i ka këto loj mundësish, pra nuk kryon sisteme paralele. Pse i kemi kryon e sistemet paralele? Sepse ti e në halë në atë moment dhe do të zhjithë shpunë dhe dy dur janë për një kokë dhe kërë një frikë tjetër, se kjo besoj unë është shumë prevalente. Shumë njërët mendojnë që në qofë se si a japë, shpesher nuk i kërkojnë fare lekët, ka raste që i kërkojnë dhe është një çështje. Ka raste tjera që nuk të kërkojnë fare, po ty të rri ajo mendja. Do ma bëj shërbimi si ç'duhet? Apo t'ja japë më mirë që të sigurojmë se do ma bëj? Se kemi këto loj pytjesht nga. Pse kemi në këtë? Sepse tek ne mungojnë indikatorët e performansës. Dhe ti nuk e dinë se si performon një mjek, sa e ka shkallën sukseset në trajtim, apo në operacion, sa e ka shkallën e vdekshmëris, sa e ka shkallën e mundësis krijimit komplikacioneve, e me radhe me radhe. Dhe nuk e për ta ditë kur, përsa ko këto indikator nuk egzistojnë. Pra ndaj, ne duhet kuptojnë diçka që, po kjo është shumë teknikë, që nuk mund bazojnë të thjeshtë ka rogë bazë,
dhe themi që të gjithë janë njësoj. Çdo mjek është njësoj me një tjetër, pavarësisht eksperiencës dhe aftësisë vet. Po duhet të shkojmë dhe këto të ardhurat dytësore bazuar në kriteret e performancës. Po cilat janë ato? Ku janë? Mund të hyjmë det ne sot? Kemi një faqe, kemi ne kështu faqe që lavdrojmë X-in, Y-in, Z-in, shumë mirë shkollimin. Pyetja është sa pacient trajton vit, me çfarë patologjisë kryesisht, sa përqind e tyre shkojnë shumë mirë, sa shkojnë kanë problem. Asnjë nuk është perfekt dhe ka patologji me aftësi, me mundësi të ndryshme trajtimi. Si është cilësia jetës, për cilësinë e jetës nuk flet kërkush në Shqipëri, flitet vetëm të shpëtoj gjallë, apo jo, besoj e kemi shumë qartë këtë. Nuk kemi arrit, jemi primitiv për sa i përket performancës shtetësore. As nuk e mendojmë çfarë do të thotë quality of life dhe jo më tepër mendoja i parlamenti jon që të nxjerrë sa neve si shtet do vendosim që të paguajmë për një dalë, një disability adjusted life year, pra për një vit jetë të fituar, po pa paftësi, pa disabilitet fizike, flasim. Ky është vendim politik. Pra neve shoqëria jon e vlerëson jetën kaq. Dhe këtë për t'ju jap një shembull unë juve. Nëse bën një aksident dhe shtypni një kafsh shtëpiake apo një se i kemi të lira neve kafshët në rrugë, një dele, një lop, etj. Ka një çmim, ka një tabel, ka një VKM që thot kaq është çmimi për këtë jetë që i detyrohesh këtij blegtorit që ka humbur këtë kafsh. Më gjeni ju diku ku ka vlerë jeta e shqiptarit.